Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Kryeministri Edi Rama ishte të hënën në Peqin, ku bëri dhe mbytyn e fushatës për zgjedhjet vendore të 14 majit. Rama nga Peqini ka bërë thirrje qytetarëve që për të çuar përpara projektet e mbetura duhet që të votojnë Partinë Socialiste dhe kandidatët e tyre. Më shumë investime në zonat rurale. Ky ishte premtimi i kryeministrit Edi Rama gjatë një takimi me banorët e Peqinit, teksa kërkoi edhe votat e tyre për kandidatin Bukurosh Maçi për zgjedhjet e 14 majit. Ne dim se si mund të ndryshojmë qytetet, dim se çfarë mund të bëjmë për fshatrat, dim se si të bëjmë atë që komunitetet kanë nevojë. Të krijojmë kushtet që njerëzit të fillojnë ta shikojnë ndryshe vendlinën e tyre, qytetin e tyre, fshatin e tyre, dhe mbi të gjitha që të kenë në krye njerëz që i rrin punës mbi kokë, njerëz që dinë se çfarë do të thotë bësh projekte, njerëz që dinë se çfarë do të thotë të punosh për njerëzit dhe me njerëzit. Kryeministri nuk i kurseu as batutat për kundështarët. Sipas Ramës, në kohën kur opozita kishte pushtetin vendor, nuk bëri asnjë lloj investimi, për të cilin mund të jeni krenar për ditën e sotme. Ne e kemi parë në të gjithë rrugtimin tonë të gjithë këtyre viteve, se sa e vështirë bëhet për bashkitë, se sa e vështirë bëhet për komunitetet, kur drejtimi i tyre është në duar dhe atyre që për hir të vërtetës në të gjithë historinë e pluralizmit shqiptar që nga 92-shi që ka zgjedhje vendore, asnjëherë, askund, kur ju është dhënë besimi i njerëzve, nuk kanë mundur të bëjnë një ndryshim për cilin sot mund na tregojnë se sa mirë e kanë bërë. Në asnjë bashki. Këtë të hënë, kryeministri Edi Rama do të vijojë me takime edhe në bashkinë Kuçov, Dimal dhe Berat. Lideri i opozitës Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se mashtroi qytetarët duke u premtuar rritje e pagash, ndërkohë që projekt ligji po zvarritet nga parlamenti. Gjatë një deklarate për mediat, Berisha deklaroi se shefi i qeverisë i përdori premtimet për pagat për të marrë votën shqiptarëve, ndërkohë që nga ana tjetër mbylli parlamenti gjatë javëve të fushatës elektorale. Sali Berisha sfidon kryeministrin e vendit Edi Rama duke kërkuar që këtë të njëjtë parlamenti të mblidhet me urgjencë dhe të votojë rritjen e pagave. Ish kryeministri deklaroi se Edi Rama mashtroi me premtimin e pagave dhe e përdori për efekt elektoral. Ligjin e bllokoi vetë në parlament në një marrëveshje të turshme me Ali Bashën, mbylli parlamentin, të ftoi të mbledhin me urgjencë ditën e njëjtë parlamentit dhe të votojmë ligjin për rritjen e rrogave dhe pensioneve. Të tallesh me njerëz që numrojnë edhe qindarkat për të mbyllur 15 ditëshin apo muajnë, duke joshur ata me premtime boshe, është një akt cinik dhe kur e bën këtë në fushat elektorale është një krim elektoral. Lideri historik i Partisë Demokratike tha se Rama është përgjigjës kryesor i varfërimit të shqiptarëve. I zhyti shqiptar të një varfri të frikshme, varfri që i detyron ata të largohen masivisht nga Shqipëria, a ju shoj një sëri premtimesh për rritje rrogash, ndër të tjera paraqitin parlament një ligjë me cilin do përcakton të rritje rrogës mesatare 900 euro. Kryebashkiaku i Tiranës Orion Velia i deklaroi ditën e hënë se gjykata ka vendosur që Sali Berisha të sillet me forcë në gjykatë në 19 maj. Pas përfundimit të seancës në GKK, Velia u shpreh se ka 30 vite që Berisha hedh akuza ndaj tij, duke e quajtur person të ligë. Sali Berisha do të shoqërohet forcërisht në gjykatë në 19 maj. Ky është vendimi i marrë këtë të hënë pas padis për shpife që ka bërë ndaj ish kryeministrit, kryetari i bashkisë Orion Veliaj. Sot gjykata vendosi që në datën 19 maj në orën 10, Sali Berisha do të shoqërohet nga policia për paraqitje të detyrueshme në gjykatë. Kështu që do të rikthehen prapë në datën 19 maj dhe policisë do t'i shkojë njoftimi që të sjellë Sali Berishën, të gjithë qytetarët e tjerë që duhet shkojnë në gjykatë dhe duhet provojë akuzat. Po një frikacak edhe një burracak të tillë Shqipëria s'e ka parë kurrë, që të akuzosh gjithë dynjan dhe mos paraqitesh
paraqitesh në gjykatë. Erjon Velia i pretendon se Sali Berisha ka shpifur duke montuar disa fotografi të vizitës së tij në Teheran në vitin 2008. Këto historitë me iranian, Sali Berisha duhet t'i provojë në gjykatë. Dhe këto historitë me gardën revolucionare, me fotografi fiktive, me shpifje dhe me akuzat pa qëna, Sali Berisha do duhet që t'i provojë në gjykatë. Ka kaq kohë që mfton debat, sot ishte momenti për të ardhur si burr, por Sali Berisha nuk është burr, ne këtë e dimë gjithë. Është frikacaku më i madh i këtij vendi dhe ka vërtet moshat e 8 vjeç, njerëzit më thon Lorës është i rojitur, unë nuk besoj që është i rojitur. Sali Berisha është njerëz i lig. Ish kryeministri Sali Berisha mungoi në seancën e kësaj të hënë në gjykatën e posaçme dhe nuk u përfaqësua as nga avokati i tij. Në një tur fakt mbledhës, Këshilli i Ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka zhvilluar një takim me Presidentin e Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj. Gjatë bisedës, kreu i Shtetit Shqiptar ka informuar për reformat në vend, por edhe për qëndrimin ndaj agresionit rus mbi Ukrainën. Këshilli i Ambasadorëve Amerikan ka nisur vizitat në vendin e Ballkanit në kuadër të një turi fakt mbledhës. Në Tiranë ata zhvilluan një takim me Presidentin Bajram Begaj, ku diskutuan marrëdhëniet e shkëlqyera mes dy vendeve. Diplomatët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të kryesuar nga Presidenti i këtij Këshilli, ambasadori Timothy Akorba, sipas deklaratës, për media u njohë me reformat dhe hapat e ndërmarra për konsolidimin e institucioneve demokratike dhe të shtetit ligjor. Në mënyrë të veçantë, në bisedë Begaj u ndal në kontributin e Shqipërisë për paqe, stabilitetin dhe ndërtimin e frymës së fqinjësisë së mirë në rajon, duke nënvizuar dhe mbështetjen për dialog mes Kosovës dhe Serbisë. Ai u shpreh se kjo është vetëm një alternativ për arritjen e një marrëveshje ndërkombëtarisht të detyrueshme me në qendër njohjen e ndërsjellë të tyre. Ndërsa lidhur me procesin e integrimit evropian, u theksua se mbetet prioritet strategjik më madhori Shqipërisë dhe shqiptarëve. Jashtë vëmendjes nuk mbeti as agresioni rus mbi Ukrainën, ku Begaj nënvizoi qasjen e re të Bashkimit Evropian dhe i rajonit të Ballkanit Perëndimor, si dhe i njohu të pranishmit me çelën e negociatave të aderimit nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Matej u sill në vëmendje dhe roli i kontributit të Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, në dënimin e agresionit të rus dhe në mbrojtje të parimeve të kartës së OKB-s edhe rendit botëror. Ambasadorët do zhvillojnë takime edhe në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Koalicioni i Berisha Meta ka mbetur pa numrues votash në gjysmën e KZAZ-ve të vendit, pasi ka strozuar kërkesën e tyre por të mos e ndarë anëtarin e katërt me PD-un. Partia e Lirisë është drejtuar kolegjit zgjedhor. Partia e Lirisë kërkon rrëzimin e vendimit të KAS në mënyrë që anëtari i katërt i grupit të numërimit të votave të jetë vetëm i partisë së tyre. Sipas ligjit, nga katër anëtar, dy numëruesi përkasin Partisë Socialiste dhe një Partisë Demokratike. Ndërkohë, sipas shortit që hodh në KSZ pak ditë më parë, koalicioni Meta Berisha do të ketë numërues të votave për zgjedhjet e 14 majit vetëm në tavolinat e numërimit me numër tek në të gjitha KZ të vendit, ndërsa Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet në tavolinat me numër qeft. Vjemi të tjera informacione, një minut heshti umbajt nga shoko dhe mësuesit për të nderuar 16 vjeçarën shqiptare Jessica Malaj të vrarë nga baba i saj. Shqiptare Tavlant Malaj pas dyshimve për një lidhje intime të gruas së tij, vrau fqinjin italian, ndërsa kur përshëllonte me thiguan teftën, vrau vajzën e tij 16 vjeçare. Djali 5 vjeçar i çiftit shqiptar është marrë nga dajat, ndërsa bashortja e tij ndodhet në spital. Një banderole bardh me shkrim të zi ku shkruhej Jesse jeton brenda nesh përgjithmonë ishte vendosur sot nga shoqet e klasës së Jessica Malajt në gardhin e jashtëm të shkollës së mesme që frekuentonte 16 vjeçarja. Një minutë heshtje dhe studentët, mësues dhe personel administrativ u ndalën për të kujtuar në heshtje 16 vjeçaren që humbi jetën në mënyrë tragjike. Ngjarja e rënë tronditit të dielën Italin, ku 45 vjeçari shqiptar Tauland Malaj ekzekutoi shtetasin italian Massimo De Santis, plagosi bashkëshorten, si dhe vrau të bijën 16 vjeçare. Mediat italiane bëjnë me dije se ngjarja ka ndodhur pak pas mesnate, ku 45 vjeçari shqiptar është drejtuar drejt banesës së tij. Fillimisht ai ka qelluar me një thik guzhinë në shkallët e pallatit shtetasin italian, e më pas është futur në shtëpi, ku ai është sulur bashkëshortes. Ndërsa në përpjekje për të mbrojtur nënën e saj, 16 vjeçaria Jessica Malaj ka marrë plak të rënda dhe fatkeqësisht ka ndruar jetë rrugës për në spital. Nëna e saj e plagosur ka arritur të njoftojë policinë, e cila ka mbërritur në vendin e ngjarjes dhe ka gjetur autorin dhe armën. Krimin rrënqethës bukpjekësi shqiptar e filmoi me celular dhe e publikoi në WhatsApp, ku në video 62 sekonda shfaqet duke thënë:
e shini këtë këtu. Ai është italian, njeriu me të cilin besoj se gruaja ka një lidhje. Tashmë, një herë kam falur gruan, është i dyti, e kam prerë, i kam vrarë të tre, edhe vajzën. Shiko këtu, më pas duke bërtitur autori pyet se ku është fëmia, djali i saj i vogël, ndërsa shprehet se nuk ka mbaruar akoma. Tefta Malaj është e shtruar në gjendje shoku në një spital në Foxha, ndërsa djali 5 vjeçar, autoritetet ja besuan përkohësisht dhajave të tij. Hetuesit kanë marrë në pyetja të afërmit e çiftit shqiptar, ndërsa nga provat e para kemi të bëjmë me një krim pasioni, pas dyshimeve të Tauland Malaj për një lidhje të gruas së tij me italianin De Santis, ndërsa për fëmijët e çiftit, Malaj kishte thjesht një obsesion që nuk kishte asnjë bazë në realitet. Vim informacione nga rajoni. Gazeta prestigjioze New York Times ka botuar një artikull ku zbulon lidhje të pretenduara të presidentit serb Aleksandar Vučić me botën e krimit në Serbi. Artikulli përmban detaje rreth krimeve të kryer nga një grup kriminal, ulësi i të cilit thotë se i ka shërbyer pushtetit të presidentit Vučić. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje të shumta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 7 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 21 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 7 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 16 deri 20 gradë Celsius, Kukës 7 deri 8 gradë Celsius, Peshkopi 12 deri 17 gradë Celsius, Tiranë 14 deri 19 gradë Celsius, Durrës 17 deri 20 gradë Celsius, Kavaj 18 deri 20 gradë Celsius, Elbasan 14 deri 19 gradë Celsius, Berat 14 deri 19 gradë Celsius, Korç 8 deri 9 gradë Celsius, Vlorë 16 deri 18 gradë Celsius, Gjirokastër 12 deri 18 gradë Celsius, Sarandë 16 deri 21 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje të shumta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 7 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 8 deri 18 gradë Celsius, Podujevë 7 deri 15 gradë Celsius, Skënderaj 8 deri 17 gradë Celsius, Pej 11 deri 15 gradë Celsius, Prishtinë 8 deri 16 gradë Celsius, Gjakovë 10 deri 18 gradë Celsius, Malishev 9 deri 17 gradë Celsius, Gjilan 9 deri 16 gradë Celsius, Ferizaj 10 deri 16 gradë Celsius, Kaçanik 9 deri 15 gradë Celsius, Prizren 10 deri 14 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë të takojmë në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.